deputatot të shpjegoj gjithçka ka ndodhur në ambientet e prokurorisë së posaçme dhe debatin dhe konfliktin që lindi mes autoritetit rrugor shqiptar dhe firmës Gjoka, sepse nga hetime që u kryen aso kohë pranë në nisje të tyre rezultonte që firma Gjoka Konstruksion kishte përdorur disa dokumenta, sikurse sipas të cilave kishte kryer punime në rrugën e Arbrit dhe kishte përdorur këto dokumenta për të fituar, pra kishte hyrë në garë për tenderin e rrugës Kardhiç-Delvin që më pas është skualifikuar dhe sipas zonjës Qato, kjo kompani nuk mund të merrte pjesë në garë për sa kohë që kishte përdorur dokumenta të falsifikuara. Megjithatë, sa i përket tenderit të rrugës Kardhiç-Delvin, kontrolli i lartë i shtetit ka gjetur shkelje dhe ka kallëzuar penalisht jo vetëm zonjën Qato, por edhe zyrtar dhe ish-zyrtar të tjerë. Pra është një konflikt i nisur që herë dhe që në thelb bashkon dy rrugët. Mbetet tashmë përfundimi i hetimeve lidhur me këtë çështje. Po, faleminderit Klodi për informacionin dhe raportimin e drejtpërdrejt. Do të shkojmë tani më njëherë tek konferencë.